Abu Bekr Siddiq radiallahu anhu, ku me të marë pushtetin drejtimin e këti sundimin mbretëror, Abu Bekr Siddiq radiallahu anhu drejtohet në treg për të siguruar jetesën e tij. Duke parë një diçka të tillë, Umar ibn al-Khattabi radiallahu anhu i drejtohet dhe i thotë, ne nuk të kemi zgjedhur që ti të shkosh dhe të punosh në treg, pra ti je zgjedhur për të kryer një detyrë. Tha, familjarët e mi kanë dhënë detyrimet e tyre. Atëherë mbledhet Umar ibn al-Khattabi radiallahu anhu bashkë me parin e sahabëve, këshillin, mund të themi ndryshe, pra këtë këshill, dhe vendosin një rrog për Ebu Bekrin, dhe vendosin dhe një kafsh në dispozicion të tij, si dhe ushimin e kafshës, ku Ebu Bekr Siddiku radiallahu anhu pranon rrogën, ajsa e shihte të nevojshme ai për të mbajtur familjen e tij. Pra prisi i cili e shkel këtë besim, sepse duke zgjedhur dikën, ti e ke parë se ai është i duhuri për ta bërë një detyrë të tillë, ndërkohë që të zhgënjen dhe shndrohet në një gënjeshtar, e shndron pushtetin dhe postin në përfitime të tija materiale. Kjo është një kategori e frikshme për ditën e gjykimit. Qante Umar ibn Abdulaziz radiallahu anhu dhe kur pyetej, domethënë se përse qan, thonte ditën e kiametit njerëzit gjithsej i cili do të vijë përpara Zotit dhe do t'i japi llogari kush për veten e tij, kush për familjen dhe pak më gjerë ndoshta, ndërsa unë thonte do të pyetem deri dhe për delet në Bagdad, deri dhe për kafshët, të cilat kanë mbetur pa ngrënë si pasojë e keq qeverisjes time. Në çastet e vdekjes Umar ibn Abdulaziz radiallahu anhu, i cili kishte një ndër pushtetet më të mëdha që kishte bota në atë kohë, në hartë gjeografike, por dhe në ndikim që kishte në mbar botën, dëshironte Umar ibn Abdulaziz, pra imagjino se me çfarë prizësh kemi të bënim, pra me prizë të cilët e respektonin besën që i kishte dhënë tjetri, besimin e tjetrit, dëshironte Umar ibn Abdulaziz moll. Pra atë kishte dëshirë, dhe kur dikush ia sjell një shport me moll, merr Umeri dhe i merr erë mollës dhe e rikthen në shport duke i thënë të falenderoj që misolle, këto të janë kthyer sërish ty, domethënë nuk i pranoj. I thotë ka pranuar Resulullah sallallahu alaihi wasallam dhuratën, a nuk e pranon Umar ibn Abdulaziz pra si për ta vënë përballë përgjegjësisë? Thotë Umeri, thotë Resulullahit i dërgonin dhurata duke mos synuar diçka më pas. Unë kam frikë se në ditët e sotme, thotë, nëse dikush të dhuron diçka, është një përfitues, pra synon një përfitim më pas. Dëshiron të ta përmendi si favor, pra të kam bërë një favor, pra deri këtu arrinte puna. Ky ishte prisi i drejtë. Dhe prisi kur e zhvlerëson veten e tij duke u bërë i padrejt, duke u bërë gënjeshtar, është prej atyre të cilët në ditën e gjykimit meriton këtë përjetim të frikshëm. Po në të njëjtën kohë, një ndër personat që përjetojnë diçka të tillë në ditën e gjykimit, do të jetë ai person i cili e then besimin e tij, pra i ka dhënë besën se do të qëndroj besnik për sa kohë ai qëndron besnik Allahu subhanahu wa taala, ndërkohë që diçka të tillë ai e then. Ka ndodhur që në kohën e Umar ibn al-Khattabit radiallahu anhu, kur Umeri ka mbajtur fjalimin e tij të parë dhe ka thënë bindë mundi mua, ky version që ndronë dhe për Ebu Bekrin dhe për Umerin, pra nuk është kushtet këtë qenë për njërin dhe se ka përsëritur më tjetri. Ka ndodhur që Umeri radiallahu anhu, pra pasi ka mbajtur fjalimin e ti të parë, ndër të tjera ka thonë, bindë mundi mua përsa ko unë i bindem Allahu Gjellë Gjellalu dhe më këtheni në rrugën e drejt atëherë kur e shihni që unë kam devijuar nga rruga e Zotit. Por gjithmonë ky këthim, pra nuk duhet kuptohet se mua nuk më pëlqen një politike dhe duhet ta kthej tashmë me patjetër, por kur të mençurit, të zgjuarit dhe specialistët e shohin si diçka të padrejtë, diçka të pa studiuar mirë, janë ata të cilët e ndërmarrin një nismë të tillë, është ngritur dikush dhe i ka thonë, vallahi ka thonë, dije se nëse nuk do t'i bindesh ti ligjit të Zotit, pra politikës se Zoti ka vendosur që ti të na drejtosh me të, ti je i bindur që automatikisht ne do të kthejm ty në din dhe niman për në besim, edhe nëse do të na duhet të përdorim forcën, ka thonë Umeri, falenderoj Allahun Xhellal Xhelalu që në mesin e umetit të Resulullahit alayhi salam ka vendosur dhe njerëz të tillë. Kjo prisi dhe personi i cili ka dhënë besën se do të qëndroj besnik prisit në të njëjtën kohë. Pra çfarë do të thotë të qëndrosh besnik në të mirë?
ta këshillosh.